Mirësardhë në program diku që nuk para del shpesh në media, por kur del bën zgjedhjen e durë. Zoti Ruli, faleminderit që jeni me mua sonte. Faleminderit, Kol. Është një situatë që kem do të pres përgjigje. Po. Ja faleminderit madh që më fton në këtë jubile. Por ama 10 ditë mbas se ti të ka lindur një vajzë. Dhe po dua ta qyra si më të bukur, të uroj unë parim publik. Pa po, bindur miq të kanë uruar. Faleminderit. Për gocën e bukur dhe me emër të bukur. Faleminderit. Brooklyn. Faleminderit shumë. Faleminderit Gans. Gans, gjithsesi mbetemi këtë 8 dhjetori, që është një ditëlindje shumë e rëndësishme për gjithë ne, në fakt. Edhe për Partinë Demokratike, por jo vetëm, pasi jo vetëm. Vërtet deri atëherë Shqipëria duket një vend i vdekur. Më pas lindi shpresa. Të nuk të kam ftuar kot sot pas 30 vjetësh debati për shpresën vazhdon akoma dhe është më i fortë se kur. E kemi apo s'e kemi? E kemi humbur apo mund të rikthehet? Po merrem me 8 dhjetorin. A ke pasur një histori personale me atë ditë? Po. Mbaj mend mënyrën si e mora lajmin. Unë isha në shërbim jashtë Tiranë me ja dy inxhinier të huaj, gjerman, perëndimor, për një projekt. Dhe kthehemi shumë vonë nga fieri nga ora 1:00 natës. Dhe me qënë se do i përcilin, në tesë me nata ikqen, ulemi të pimi gotë këtë dajtë. Pa më vonë gotë në tavolin, kamarjeri, një miku im dhe studenti imi natës, po më shifte i mënyrë provokuese dhe gjeti mënyrën që se kishë më vëmëndin, asë kolegu, asë atë më thonë, profe plasi. Në qa plasi? Ishe i periudhë kësë plasin që. Plasin ta. Në qytetin, studenti, sota, ndarë, ka pasu ta i revolta dhe kam djetha që kishe shumë shqetësim këj qeveria. Qeti qka në kufit e të besushmes dhe të pabesushmes. Do më thënë, e dëshironim të gjithë posedinim ku do jetë vërtet plasja e parë që do ndodhi kë kubi për kristali. Ku do ndodhi? Shenja kise pas shumë, po prap s'po kristalizoj. Vetëm shpi, marë gramozin së më përgjigje në telefone, marë disa erë më në fund, gjega i pa të zi, plasit a plasit, përfundimisha, studentët ta, si ku do dhe ishën parë ta. Sot më të regoj sorin që a kishë dodur, me ekin e dritave, me protest, por tha me 2-3 studentët që më kanë ardhur, tha, ata do vazhëta dhe nesët. Dhe po vazhën dhe nesët, tha, mbaroj. Ky e që në kujtimi i ati momenti. Të nesëm vërtet që e djelë dhe sepse bënim një zëvëndësim shkollë. Dhe unë do shkojë mësi. Futem salën e gjej më plotë se shdo erë që unë prisja gjusë më mësishë. Pas kështë në adhër për mësim? Kështë në adhër për mësim. Ekonomiku dhe ke pedagogët dhe ke studentët në fakt nuk je shumë aktiv, pak që dhe ke studentët dhjetori. Filova të shpjegoja dhe nuk përë undjeja, ma që mund të shpjegoja. Provokova vetë një si shërë me ta, la salën dhe iga. Dhe i provokova, në fakt e di mirë që i provokova. Në mbledh dekani me porosi, që të shi duhet kini kujdes, ke studentët, dora një këndon vetën, kishim një dekan të mënqus, zonë dhe të bënde shumë partijak e qështjen, pa ma dohet për cilë të mesaj. Dhe, kur dalim jashtë këtë rotuari, ndërko pëzbrise përke liceu pëzbrise turma. E thirje më bashkone me ne. Dhe që ditërisht, tre nga këta student, që kishin qërë e osallë, që atë ditë duhet i ishin lartë, për këshin qërë nga salë, tre shkodratë si të ashtë, dy vajzë e idealë. Kër kalojmë para me, ma këthejmë provokimin brapqë. Me dy gishat bashkohën në mene, a do vini, që vetëm një lartësi të trotuari për të zbritu. Dhe bashkë me tre kolege, dhe të më të tre e gudzorin nga ekonomiku në atë kohë, zbritëm dhe vajtëm brave studentëve deri ke liceu që pasaj ndodhi dhe dhuna e policisë, atë vidi. Janë vërtet njarje të cilat haresa e natyrshme që ka njëri u nuk arin do t'i mundi do. Perceptime t'ila t'njelem, prijetime t'ila t'njelem. Gens, me gjitha për mundre Gramozin, dirin Grampus Pashku, që është kunati juaj, po për shumë ne në ato ko, u kësu edhe një idhull. Edhe për shkak se aje edhe shumë herë gjatë vitit,
kisha dhënë disa intervista shumë të guximshme në në zërin e Amerikës. Dhe ju po më tregoni dhe po më thoni që për ju vet, pavarësisht se ju ndoshta e prisnit, po nuk e prisnit ndodhte në atë moment. Pra ndryshimi erdhi si një nevojë reale e natyrshme apo vet regjimi zgjodhi atë moment për t'u dorëzuar. Që do shëmbe komunizmi, bashkimi sovjetik, kjo perandori e skeqës, si pas Reganit, që rezaton dhe atë fuqi dhe atë forcë, që mbajti Europën dhe Amerikën në një luftë të ftohtë për 60 vjet, këta është një risë pasi kontra. Po kur kolapsi filloi, dhe ishte si një ortek, brenda 6 muajve u shpërbën të gjitha regjimet komuniste të Europës lindore. Dhe kjo ishin gjare që ne i kishin parë. Shëmbeja e murit Berlinit, bashkimi i dy Gjermanive, rënja zinxhir. Polonia, Ungari, Çeki, ishin më të fortë. Rumania që ke më dhushme, do të them, me pushkatim. Këto ngjarje edhe brenda kë. Pushtetarët e asaj kohe kishin futur mangësi. Dhe për më tepër kishin bërë ta kuptonin që s'do dinin, s'kishin asnjë lajm si mund ta mbanin. Frikën e njerëzve kishte thyer. Jo se njerëzit dinin aptas, po ama njerëzit frikën kishte filluar ta mundin. Dhe çdo regjim në historinë botërore, sado i dhunshëm të jetë, i fortë të jetë, në momentin që fillon kriset, xhami, në atë moment ai rënohet, si një këshillërore bie. Dhe në Shqipëri kishte pas fjalë. Ngjarjet e Shkodrës, ngjarjet e Kavajës, kriza e ambasadave, ikja e Kadares, biseda, takimi me intelektualet, disa shkrimet guximshme, disa intelektualve shquar në atë kohë, intervista që përmendet Gramozit dhe disa tjerëve. Pra, duhej vetëm diçka që ta shpërthente, që ta bënte politike. Që ta bënte politike. Studentët ditën e parë dolën për drita, duan drita. Në datë 10, fjalimet në qytetin studenti ishin politike. Karta Helsinkit, drejtat e njeriut, pluralizmi, etj. Pra, këta e politizuan. Gjithë mbledh të mbledhur, gjithë kurajë që pa akumuloj, gjithë dalje e frike, meritën e kanë studentët. Po marë Edi Ramën, cili pak ditë më parë, në një intervistë në një kolegun tim, tha, nuk kryra në partinë demokratike, se ma kishën zënë në radhën komunistët si Sali Berisha. Ne i përtej cinizmit të kryeministrit. Ka diçka të vërtetë në të mes? Pasi një gjë duhet të thënë që lëvizja studentore, revolucioni demokratik që ndodhi dhe që kulminoi 15 muaj më pas në 22 mars vitit 1992, mund të hynë histori ndoshta si revolucioni me më pak dhunë dhe ndoshta revolucioni vetëm që u mbyll me votim, me vot. Pra, nëse në vendet e tjera ran Partitë Komuniste, ran Republika Sovjetike, u pushkatuan lidera si Çaushesku, në Shqipëri gjithçka ndodhi dhe temi çuditërisht, po ti kthehesh, tani duket Shqipëria duket një vend që ke ashpër politikisht, po çuditërisht Shqipëria mund të ketë ato pak vende të bllokut lindor, aq më tepër që ne ishim si Korea e Veriut e bllokut lindor, ku ky revolucion temi përfundoi me vot. Pra, pati dy votime, 23 marsi në 91-shit, ku Partia Demokratike fitoi qytetet e mëdha, por humbi zgjedhjet, dhe më pas një seri ngjarësh të tjera, që më pas solli 22 marsin. Ku duhet të thënë, mund ta quash referendum, plebishit, por në fund fundit ishte një votim normal, apo njerëzit votuan dhe zgjodhën Partinë Demokratike që fitoi thellësisht zgjedhjet. Pra, po këtu pastaj po të rikthehesh dhe po të dëgjosh, po të shikosh dhe figurat që ikën dhe figurat që ndejtën, figurat që e kryuan për dëndë dhe ata që më pas e drejtuan atë dhe e zotruan si Sali Berisha për shumë, mbetet gjithmonë kjo pikë pyetja. A pati për te këtemi kësaj dalget që nuk ndalin, nuk mund ndalin në Shqipëri, për te entuziasmit studentve, për te asaj krizet thellë edhe ekonomike në cilën ishte vendi, që të sigurisht gjëja do të shkonte në këtë drejtim. Por, ky drejtim, më pas, a ishte një drejtim i kontroluar? A pati tentativa për ta kontroluar atë? Pa hyrë në teori konspirative? Jo, pa hyrë në teori konspirative, duke u përgjigjur
më pas për Ramën, që fillove, pyetjen, po kthejmë një herë që Shqipëria që modeli më paqësor. Jo, që shumë më paqësor Çekia, që shumë më paqësor kalimi në qeverinë e Solidarnosit. Në Poloni, por ama mbas 10 vjetëve greva, ligji Usharak, që kishin vënë e tjerë, në Ungari që një kompromisi mirë fillt, midis reformatorve ish komunist, që dhe ishin prezuar nga partia, po dhe një parti komuniste e cila prap po bënde reforma ekonomike, është Bulgaria është diçka në mes, Bulgaria në gjanë më shumë me variantin tonë. Që Zhivkovi dhe Dorekjen, por ama nuk po donin zyrtarisht me dhëmë pushtetin, përvesë kërë mbush në sheshe. Dhe në Shqipëri, në këtë pikpamje, nuk pati dhunë. Pati shumë segmente që të e tentuan dhunë nga pushteti. Nuk e konkretizun do. Dhe jetë, mos haroj që kemi vullnetarë të enverit, në Tiranë zgudzoj dhuna, por ama për protagonistët e krimit, për dësë, në përqarqet e Shqipërisë, në përqytetit e Shqipërisë, ka pasur dhunë, psikologjike, po dhe dhunë fizike. Si do qoftë, dëshpërimi dhe aty që urtësia në gjendjen para fundit e liderve komunistë që e kuptuan që çdo masakër do t'a pagonin ata më shumë. Ishte edhe rasti Çaushesku që sigurisht krijonte që kishte krijuar një precedent të madh. Dhe në këtë aspekt ne brenda bllokut lindor, megjithëse ne kishim që nga 60-ta që ishim bllokut zyrtarisht bllokun lindor, nuk bëm përjashtim, pa ma ishim e i vitë vërmes. Ndryshime që do vinin, dhe pikërisht kjo që të qënit ton, të mos qënit ton në natë zonë të bloku përndimor që përcitet një datë fenomene. Lidhi me Edi Ramën. Edi Ramën nuk ka të vërtet kur e personifikon që është Sali Berisha që nuk e la të hynë të MPD. Nuk e çfarë kështu. I referohet pikërisht ky është një i famshëm mitingu tek jashtë foto, mitingu i janarit në pranë stadiumit Qemal Safa, kur ai thuhet se tentoi të afrohej dhe befa se e larguan. Të paktën kështu është folur atëherë. Jo, do të thë, unë edhi në njifsha. No? Edhi që vërtet ideal liberal, ideal me guxim, guxon dhe flise në bisedat kontra që i qunim ne, shumë herë duket në bulevard, apo kur u takonim, edhe kishtë filluar dhe publikisht gjatë nëndjetës të prononcoj para studentëve të vetë e tjerë, pa dyshim që gëzon dhe respekt për këtë gjarë. Në ngjarjet e dhjetorit, a i nuk qemë Shqipëri. Dhe ngjarjen unë e lidhë me datën 13, sepse atëre është ajo për cilin a i thot konflikti dhe sa po është bërë mbledhja ke qyteti i studentëve, ke kinoklubi, po doja një ditë më parë që shpallur zyrtarisht nga Beni Imami që do krijohet partia, po nuk e njohë rende me dokumenta, dhe ne po bënim një para, nga e që e qytëm grup organizativ, 6 vetat e parë, po e këthejnë në komisionin i sëmëtarë. Më baron mbledhja, ne rypim në katën e dytë kinoklubit, në i dhomë të vogël që srinin do të ullur, ishim gjithë këmë. Dhe Gramozi fillon direkt me i program, ose direkt me qështje praktike, duhet bëjmë statutin, se duhet bëjmë aplikimin, duhet bëjmë listën e 300 antarëve themelus, duhet përhapim mesajin, të kontaktojmë njerëzit ta në për qytetet e tjera, që dhe atjet kryojnë, fillojnë kryojnë, degët e PD-s, dhe në biset e Sibër, ju në edhim, unë mirë prit nga të gjithë. U mi prit në atë gjithë. Pra ka hyrë në atë mbledhje? Hyrë në atë mbledhje, pa që në pjesë asaj mbledhje, në tha sa mbrita më Tiranë, kështë qënë konfuza ku kështën, u në atë mbledhje, e u, ma dje, u ishën dhe ta pak që u në tavolinë. Ne porinim këmë, në tavolinë, qënë 4 veta, nuk e di më shumë të ullë. Filojmë dërhynde, gjithmonë, jepte një shenjë radikalizimi bisedës. Ne ishim shumë të kujdeshëm. Ishim të kujdeshëm për faktin, sepse e kishim të konkretizuar që kishim dhe element provokator, që nuk mund të shmangje dot, në atë turm të papërzgjedhur, emocionale të krijuar, të cilët gjithmonë shtynin, që turemi bllokut, të djegim bllokun, etj. Një radikalizim që mund të nxitej edhe nga sigurimi dhe nga pushteti. Dhe
edhi po donte ta ekstremizonte bisedën. Ju thoni që Rama mund të klasifikohet në këtë element? Po jo se ishte me porosi. Rama që nga vetja. Por që Rama që nga vetja nuk ja vëfkur dyshimin që me porosi. Absolutisht jo. Por ndofta dhe mungesa që s'kishte qenë në orën e duhur aty. Për protagonizmin e duhur ishte edhe një mënyrë për të rimarë rolin e protagonistit në diçka. Me jetë hyri në konflikt me shumë nga ata që ishin aty. Ndërprise, nuk lindet të vazhdoj biseda, një e dy ishe kritik, dhe e saj. Sa në fund, me thëndë të drejtëm, për ta prezën e ka prezën Gramozi. Kjo është vërtet. Edi ik se në mërzita, me këto mënd nuk jeme na. Rama e ka dhe ke kujtimet e ti, më bënd dhe mua një përmëndje që rulli me qëtësin e ti u mundua, disa e, por nuk u rinde ma aty dhe unika. Pra nuk është e vërtet kje ka bloku sa Liberisha. Rama, me lojnë e protagonizmit të ti, nuk mund të ndalë dhe dot. Ki protagonizm kolektiv me disa njërës, pra për tema me disa njërës, në atë kore e në shumë sakë. Qoftë Gramozi, qoftë Azemi, qoftë Saliu, qoftë Imami, në atë ko, me ngjarjet pikërisht atyre dy ditëve, tre ditëve, rezatonin këta më shumë. Ne dimë e gjene për të syve të bardha. Keni qënë dhe ju, apo jo, të këto, tek një njerëzit e rinjit pra që të partisë rejë që ukur, ju a që u shfaqën befas me për të syve të bardha. Përse u shfaqë ajo loj? Pra, ishte një zgjedhje rastësore, ishte... Rastësore, por dhe jo. Në që kuptim jo? Rastësore që nuk nëse i ditë vendosëm nëse do veshim për dy sytë bardhë. Në fakt, ajo po ka shumë që si mod në asaj kohë, por në Shqipëri e kishin elementet të themi deri diku më liberal. Jo në punësit e burokrasi, po pedagogët, artistët, disa intelektualë spikatë. Të cilët e donin dhe si shenjë identitetit, për të larguar nga gria dhe nga bezha monotone e komunismit. Ta? Pra, ne mund të kishim për 6 muesh, ishe vjesha e vesh pardysin, por nuk e se soli vërtet një rekomandim që dini, vishim pardysin të pare. Ma dje, për vesh pardysin dhe, një që nuk duket, në atë kohë ke këta element liberal që po të thoja, që doni një identitet, edhe, ka dhe qëra për të bardha. Pse sepse bolë shifshim ke raj që dhe politikan në kosu në zi në fakt ma një qëra për të bardha, kujton për se. Për kontrast, po. Pra, është një rasi e bukur, sepse vërtet dhe në imazhin viziv para njerëzve, lidershipi i kësaj partije 3 dilte i vishon ndryshe. Nuk dilte me parë dhe sytë e me gupat gri, apo besh. Pra nuk ishte një shenjë mbrojtje, ishte një shenjë identifikimi i gjës ndryshe. Po.